Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur dhe shikues të televizionit re, si zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajme do të fillojmë me të reja që kanë të bëjnë me vendin ton. Presidenti Stevo Pendarovski sot mbajti seancën të Këshillit të Sigurisë e njoftoi kabineti shefit të shtetit. Në renditje të seancës ishin gjendja e sigurisë në vend dhe në rajonin euroatlantik. Në seancë krahas anëtarëve të Këshillit të Sigurimit morën pjesë edhe drejtori i Agjencisë për Siguri Kombëtare Zarko Mishollovski dhe drejtori i Agjencisë së Inteligjencës Erold Musliu. Bashkimi Europian i ka hapur dyert, është një sinim real dhe i arritshëm që deri në fund të kësaj dekade të përfundoj negociata dhe të bëjnë antar të Bashkimit Europian nga një varet nëse do të antarësojmi apo do të blokojmi, tha zëvendës kryeministri Bojan Maricic. Vizita e presidentit të Kombeve të Bashkuara von der Leyen është një tregues i shkëlqyer se ka vërtet një moment real dhe se ka vërtet një dëshirë nga ana e Bashkimit Europian për të hapur porta për antarët e rinj nga rajoni. Mesazhet ishin të qarta se ne po ecim përpara me një ritëm të mirë atë që po bëjmë si në reforma ashtu edhe në përpjekje të tjera. Dhe sigurisht kemi ende shumë mangësi që duhet i korrigjojmë gjatë procesit të negociatave, se kemi përfunduar me sukses procesin e screeningut, pra jemi drejt përfundimit të tij para fillimit të dhjetorit dhe se kemi ende detyrime për të përfunduar ndryshime kushtetuese. Kjo në asnjë mënyrë nuk e kërcënon identitetin ton maqedonas dhe as gjuhën ton, por vetëm duhet të shfrytëzojmë këtë mundësi, sepse ajo mundësi do të ofroj vendeve të tjera të rajonit, por ata nuk do të humbasin, tha Maricic për servisin publik. Nëse duam një shtet të fuqishëm dhe stabil, patjetër duhet të kemi parasysh tre shtyllat kryesore, ato janë ekonomia, sfera sociale dhe mjedisi jetësor. Asnjë nga këto tre shtylla nuk duhet i pengojë njëra tjetrës, duhet që të kemi një balans me tyre. Këtë mesirë e theksoi ministresha për mjedisi jetësor Kaja Shulkova në intervistën për Civil. Ministresha po ashtu foli për prioriteti që ka të bëj për si përfaqit e gjelbërta dhe agendën e gjelbërt. Agenda e gjelbërt do të bëhet e realitet në Maqedoninë e Veriut. Plani aksionar do të realizohet nga qeveria dhe rajoni në përgjithësi, ka thënë Shukova. Këto ishin aktualitete që ka ndodhur në vendin tonë, ne vijojmë me lajmet nga rajoni jonë. Dibra tani më disa vite me radhë ka një bashkëpunim të frytshëm me qytetin në francez Ifë. Bëhet fjalë për bashkëpunim i cili është në kuadër të bashkëpunimit Maqedonia e Veriut dhe Franca. Këto ditë një delegacion i komunës së Dibrës i udhëhequr nga kryetari e kurantu ka qëndroi në Ifë me përfaqësuesi lokal dhe mesjerëve u kontaktua bashkëpunimi i mëtutjeshëm. Do të bashkëpunojë Dibra dhe Ifi në sferën e ekologjisë, turizmit, rinisë dhe pushteteve vendore. Vlerësuesi dhe bashkëpunimi i deritashëm ishte në nivel të lartë. Një vend të veçantë në këtë drejtim ka dhënë edhe shoqata juqeveritare, sidomos kryeson shoqata Qendra për Zhvillim të Qëndrueshëm të Bashkësive, të cilët kanë realizuar edhe një film dokumentar për opinionin francez edhe atë në gjuhën frenge të autorit Kenan Mimidinoski. Veç kësaj, një film realizoi edhe përfaqësuesi të Francës për qytetin If. Në të dy filma dokumentar erdhi në shprehje pasuria dhe tradita e Dibrës dhe qytetit If. Kryetari i komunës Mavrovë Rostush, Medat Kurtovski, gjatë vizitës në Turqi me rastin e 100 vjetorit të Republikës Turke në qytetin Manisa, pati takime me përfaqësuesit të pushtetit vendor. Siç informuan nga kabineti i Kurtovskit, është biseduar për themelimin e bashkëpunimit midis dy komunave. Në Manisë ka një numër të madh të mërgimtarëve nga rreka e poshme. Pritet sipas fjalëve të tij themelimi i bashkëpunimit në shumë sfera edhe atë të pushteteve vendore, arsimit, kulturës dhe sektorit të rinjve. Këtë bashkëpunim veçmas e ka potencuar shoqata e mërkimtarve në Manisë. Komuna rurale Qendër Zhu vazhdon të realizojë në sferën e infrastrukturës. Sipas kryetarit Arjan Ibrahim, vazhdon aktualisht edhe sanimi dhe zgjerimi i rrugës Qendër Zhu Korçaxhik, fshat ku gjendet edhe shtëpia muze e prindërve të Kemal Mustafa Ataturkut, themeluesi i Turqisë moderne. Sanimi dhe zgjerimi realizohet me një projekt të komunës me përkrahje të qeverisë. Ky projekt ka një domethënie të madhe për zhvillimin e turizmit, me që fshatin Korçaxhik e vizitoi një numër i madh, jo vetëm nga vendi, por edhe nga Turqia e më gjerë.
Ditëve të fundit, si pas institucioneve kompetente, është ulur reziku i arrimve në rajonin. Përfaqësuesit tonë thonë se kjo ndodh sidomos në fshatrat të rajonit të Rekës, ku situata ishte tensionuar. Deri para 3 javëve, arrin të shiheshin edhe në përvend banime, por realizuan edhe disa dëme në përshtopi, sidomos në fshatrat Zhirovnis edhe Trebisht. Kohëve të fundit, qeveria ka përcjell disa përcaktime me të cilën merret dhe Parku Nacional i Mavrovës dhe institucionet të tjera që kanë të bëjnë me ulljen e rrezikut nga arrintë. Në kuadër të ligës sudi të futbolit të vogël e cila e mban emrin Futsal, ekipi Dibres Korabi Futsal pas gjiro së tretë gjendet në vendin e parë. Drejtoria e klubit ka informuar se në qytetin të Shtipi Korabi ka mundur ekipin Ajax Shtim me rezultat 8-3. Klubi Dibran ka futbolistë të rinë dhe prej të rezultate edhe më të mira si dhe plasmani në ligën e parë të Maqedonisë së Veriut. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që këshim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju uroj shikim të këndshëm, bashk, miropafshim.